Drejtues të mjeteve që shërbejnë taksi protestuan të premten pasi bashkia e Korçës ka nisur t'i gjëbis. Ata furgona taksi që çojnë pasagjerët drejt Korçës, rrugën e kthimit duhet ta bëjnë bosh. Taksat i paguajnë, gjerdjet kishte nevojë për votat, më falni për shpërën na putën. Taksi, nga të duash të, tani nuk dalim do të vejmë në shpi, me gruan i sa dje, më dënojnë. Si, përse? Çfarë ju kanë thënë? Na kanë thënë të lesh njerëzit e të ikësh. Bosh. Bosh. Kanë të punojmë siç kemi punuar. Brenda qarkut, brenda rregullave. Si keni punuar? Me njerëz plot kemi marr për këtë, kemi marr për maliq. Udhëtarët e devollit ne do kthejmë devollit, ata do kthejmë të maliqit, kolonjarët do kthejnë ata të ersejkës normalisht ne këtë kërkojmë. Ne do të bëjmë një rregull. Çmimi. Vendimin që ju të ktheheni bosh pa pasagjer, kush e kanë zgjedhur? Bashkia. Po tash i bashkia po na sulmonë. Shoferët thanë se kanë 30 vite që bëjnë këtë punë, por vetëm këtë javë bashkia po vendos gjoba. Mua s'më merr me njërin punë, jam 60 vite. Kush më merr në punë? Kam 30 vite që paguaj. Ndërkohë që nuk kanë më asnjë terminal, akuzojnë bashkinë se lejon konkurrencën e pandershme me autobusët. O ju kalon autobusi orar pa orar dhe i mbledh të tërë. Futen me kemë, nuk zbatojnë. Nuk polici nuk i ngre tabelë dhe nuk i kërkon llogari fare autobusave. Jashtë kamerave specialisti licencimit të transportit pranë bashkisë së Korçës Nikolin Lika tha se të gjithë drejtuesit e mjeteve që janë të licencuar pranë bashkive respektive nuk mund të marrin pasagjer nga bashkitë e tjera, pasi sipas tij neni 37 i ligjit të transportit ndalon funksionimin e taksive në një linjë të rregullt.